Përcaktimi Amerikës për të ruajtur demokracinë në Tajvan dhe në mbar botën mbetet i hekurt, tha kryetare Domës Përfaqësuese të Shteteve Bashkuara Nancy Pelosi pas takimit me presidentin e ishullit Tsai Ing-wen. Sot bota përballet me zgjedhjen midis demokracisë dhe autokracisë, tha Pelosi në një fjalim të shkurtër gjatë takimit me presidentin. Pelosi tha se Tajvani gëzon mbështetje dypartiake në Kongresin Amerikan dhe vlerësoi demokracinë e ishullit. Ajo mbajti fjalim dhe në parlamentin e Tajvanit mërkurën, ku i bëri thirrje për rritjen e bashkëpunimit ndërparlamentar. Ne e përgëzojmë Tajvanin që është një nga shoqëritë më të lira në botë, tha ajo në parlament. Pelosi u tha udhëheqësit të Tajvanit me tregues se Washingtoni nuk do heqë dorë nga angazhimi ndaj ishullit vetëqeverisës pavarësisht kundërshtimit nga Kina. Kina, që e konsideron Tajvanin si një provincë të saj, me njerë dënoj vizitën e Pelosi duke thënë se seriosisht rrezikon paqen dhe stabilitetin në ngushticën e Tajvanit. Të mërkurën, Pelosi falenderoi presidentin e Tajvanit, Tsai Ing-wen, për udhëheqjen e saj, teksa bëri thirrje për rritjen e bashkëpunimit ndërparlamentar. Ajo tha gjithashtu se legjislacioni i ri në SBA, që synon forcimin e industrisë amerikane për të konkuruar Kinën, ofron mundësi më të mëdha për bashkëpunim ekonomik SBA-Tajvan. Pelosi është zyrtare më e lartë amerikane që viziton Tajvanin në 25 vitet e fundit. Ajo pas Tajvanit erdhi në Malazi, pastaj nga Taipei udhëtoi për në Korenë e Jugut. Në një opinion të publikuar në Washington Post, Pelosi ka treguar arsyet e vizitës së saj në Tajvan dhe minjer pas arritjes në këtë shtet, ajo vlerësoi angazhimin e Tajvanit për qeverisje demokratike. Ajo tha se akti i raporteve me Tajvanin, dokumentin nënshkruar 43 vjet më parë, përcakton angazhimin e Amerikës për një Tajvan demokratik, duke siguruar kornizën për raporte ekonomike diplomatike që do të forcohet shpejt me një partneritet kyç. Sipas saj, duhet kujtojmë këtë betim teksa demokracia e Tajvanit po kërcënohet nga Kina.